Qeveria e Kosovës ka ndarë sot 40.13 milion euro për implementimin e masave nga pakuja e ringjalljes ekonomike. Kosova do të strehoj rreth 2.000 afgan, institucionet tona po koordinohen me aleatet amerikan në Afganistan e NATO. Kryetaria Speciales Ekaterina Trendafilova dhe administratorja Fidel Madonlon do të vizitojnë Kosovën me 7 shtator. Partia Demokratike Kosovës ka zëvendësuar kandidatin e drejtashëm për kryetar të Skënderajt Samil Ushtakun me Fadil Nuri. Mirëmbrëma të gjithve, edhe 14 persona u amori jetën COVID-19 brenda 24 orëve të fundit, derisa janë shënuar edhe 2500 raste pozitive. Fatkeqësisht, kapacitetet e klinikave po mbushen me pacientë që po ka nevojë për hospitalizim. Ekipi ynë ka qëndruar sot në mjekësinë sportive, e cila si pasojë e rritjes së numrit të infektuarve, u kthye në klinikën COVID-2. Ju ftojmë që në vazhdim të ndiqni rrëfimet e pacienteve dhe stafit shëndetësor nga kjo klinik. Kështu duket klinika COVID-2 e cila vetëm për një javë u mbush plot me pacient. Veç frymarrjes së rënduar dhe kolitjes së tyre qetësinë po e prishin edhe zhurmat e aparaturës përmes të cilave po mbahen në jetë të infektuarit me koronavirus. Shumica e pacientëve në gjendje më të rënduar janë të pavaksinuar apo me një dozë të vaksinës. Mirë po nuk mungojnë as pacient në këtë gjendje e që janë vaksinuar me të dy dozat e vaksinës. Më e reja në këtë klinik është 18 vjeçare. Pavarësisht së mundjes, disa nga ta patën fjalët më të mira për stafin shëndetësor. Këtu tash afër 10 vjeç jam, thjesht në përfundim të Covidit. Që të staj nuk kanë shumë mirë, maksimumin e ty në e kënë japë. Dhe fërësi nuk më kanë pove. Falem njësë në motrave njëkve, shumë në të ndërësu, po si po që una, kolitja primora shumë për njësë. Una këshyre në mirë, ushimi mirë, kretë mirë. A ke marë vaksinën? Jo, e që s'ko marë. E vaksinën për atë marë, më kati me vanesë, jo sigurisht e kom pas virusin, për se kom ditë, si kom bo analizat. Ndonë se në këtë klinik i gjithë stafi vije nga klinikat e tjera, dy infermiere rrëfejnë përjetimet e tyre pranë pacientëve të prekur me virusin. Natyrisht është të ranë, 12 orë me qëndru, pacienta ka numëri madhi pacienta, mirë po knatësia, dëshira për mindihmu, lodhje pëndima pak. Në shta momenti maj që mund është me përjetu mas shumë të jeshtë që pacientin e qëtë vend një familjarit tënë, babën ose nanën ose kush do qoftë një jafër me familjës tënë, edhe shumë letë e kuptan që është një ndjesi, është me jafër të shpirtrore. Në këtë klinik, vetëm brenda ditës e kaluar, janë liruar 24 pacient e janë pranuar 18 të tjerë. Është rështit mëdhaja, si që nga ana e mjekve, gjithashtu edhe nga ana e infirmierve, sepse është një staf që është mësu me punu në një form tjetër të punës, si që është në klinikat të ndryshme. Kjo është një form tjetër, pra një sfi tjetër e punës të këta, mirë po, në përgjësi, ja kemi dalë ditash. E derisa klinika COVID-2 aktualisht është mbushur me pacient, menaxheri Artan Ahmeti bën të ditur se po shikohet mundësia që edhe një pjesë e saj të lëshohet për pacient që ka nevojë për trajtim spitalor. E pandemia nuk ka prekur vetëm jetën e njerëzve, por ka prekur fort edhe xhepin e qytetarëve. Sot, qeveria e Kosovës ndau 40.13 milion euro për implementimin e masave nga pakoja e ringjalljes ekonomike. Për këtë temë, do të ndjekim tani një pjesë nga biseda me Ministrin e Financave, Hekuran Murati, dhe nësot për imazhin e ditës në RTK. Lufta ndaj pandemisë nuk është transakcion financiar, si që po mundohen disa të paraqesin. Lufta ndaj pandemisë ka të bëj me resurset që u vihen, stafi shëndetësor në dispozicion, ka të bëj edhe me mbështetjen financiare, por edhe me krahun shtes, pra me mbështetjen shtes që u ipët. Ne javë më parë, ditë më parë, miratuam edhe 1.116 pozita shtes, pra që do t'jenë staf shtes mbështetës, në mënyrë që të ndihmojnë stafit ekzistus, të përbalojnë më letë.
Po ashtu, është miratu edhe udhërrëfyesi për sa i përket luftës ndaj pandemisë, ku parashihet edhe mbulimi i terapive ndaj COVID. Do më thonë, përveç që u kemi dhënë ushtar shtes, ta them në gjuhën ushtarake, stafit shëndetësor, u kemi dhënë edhe armatimin e nevojshëm, ose do të japim edhe armatimin e nevojshëm, këtë rast terapin, e për më tepër, kemi miratu në të kaluarën edhe 6.7 milion euro barna në mbështetje për barnat e listës esenciale në kuadër të Ministrisë Shëndetësisë, si dhe kemi shtu buxhetin në rishikim edhe për 8 milion euro të SSK-s, po ashtu për barnat esenciale. E në mbledhjen e sotme, qeveria po ashtu ka miratuar projekt ligjin për administrimin e pasurisë sekuestruar dhe të konfiskuar. Veç kësaj, kabineti qeveritar ka miratuar agjendën legjislative për vitin 2021 me disa ndryshime, me që rastjen shtyr disa projekt ligje e janë përfshirë disa të tjera. Që të gjitha ato janë shpërndarë. Ekzekutivi kosovar ka miratuar të mërkurën projekt ligjin për administrimin e pasurisë sekuestruar dhe të konfiskuar. Përmes këti projekt ligji qartësohet procedura për shitjen e pasurive të palojshme, si dhe dhënja me qira e pasurive të sekuestruara dhe të konfiskuara. Kështu pasurie përfituar tani nga aktiviteti kriminal e shumë shpejt pasurie pa justifikushme, do t'ju kthehet qoftë direkt apo indirekt qytetarëve përmes qeverisës së mirë, shtimit të efikasitetit të organeve legjislatuese. Veç kësaj, kabineti qeveritar ka miratuar agjendën legjislative për vitin 2021 me disa ndryshime, me që rast janë shtyrë disa projekt ligje e janë përfshirë disa të tjera. Projekt ligji me numër 36, pra për skemën e ndihmave sociale, jemi dakordu që të ndërmarrim një reformë të thellë në bashkëpunim me Bankën Botënore dhe në kuadër kësaj e kemi edhe si pikë të rënë ditës, pra fillimin e negociatave me Bankën Botënore për ta reformuar skemën e asistencës sociale, prandaj projekt ligji shtyhet për vitin e ardhshëm, kurse projekt ligji për marrëveshjen e kredisë për projektin e gjelbrimit të tokës, po ashtu mendojmë që duhet të shtyhet për vitin e ardhshëm dhe duhet të prioritizojmë projekte tjera që janë më të domosdoshme. Ndërsa Ministri i Ekonomisë Artane Rizvanolli ka deklaruar se projekt ligji për ndërmarrjet publike nevojitet të rishikohet. Ndryshime pati edhe në agjendën legjislative për Ministrinë e Shëndetësisë. Njësoj edhe Ministria e Shëndetësisë për shkak edhe të situatës krijuar, kërkon që të shtyhet për 2 muaj agjenda legjislative propozuar nga Ministria e Shëndetësisë më herët. Në mbledhjen e sotme, Ministria e Punëve të Brendshme ka propozuar shtyrjen e 7 projekt ligjeve për disa muaj, ndërsa ka futur 3 të tjera në mesin e tyre, edhe atë për Agjencinë e Menaxhimit të Emergjencave. Kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Lumir Abdixhiku, ka thënë se Kosova është vendi i vogël për të pasur 44 vdekje për 3 ditë nga koronavirusi. Abdixhiku në një postim në Facebook tha se kjo gjendje s'është normale dhe se qeveria nuk mund të sillet sikur nuk po ndodh asgjë. Këtë gjendje shqetësuese s'mund ta normalizojmë, s'është normale. As ta politizojmë sepse në betejë si këto as që dua të marr ndonjë votë, por s'mundemi të sillemi sikur se nuk po ndodh asgjë. S'mund t'i kapërcejmë gjitha këto vdekje tragjike vetëm si numra që na shpërfaqen në ora 3:30, ka shkruar Abdixhiku. Pavarësisht se Kosova ka kapacitetet e vogla për strehimin e përkohshëm të refugjatëve afgan, autoritetet kanë pranuar që të jenë aleat të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe NATO-s, si dhe të bëhen pjesë e lehtësimit të situatës së krijuar me strehimin e tyre. Por ministri i punëve të brendshme Xhelal Sveçla ka bërë të ditur se strehimi i refugjatëve afgan nuk do të bëhet në qendrën e studenteve dhe do të jetë i përkohshëm dhe i jo afatgjatë. Ai po ashtu ka bërë të ditur se në vendin ton përkohësisht pritet të vendosen rreth 2000 afgan. Autoritetet kosovare janë në bisedime të vazhdueshme me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe NATO-n për të parë se cilat janë alternativat më të mira për akomodimin e shtetasve afgan, të cilët janë të rrezikuar nga talebanët. Kështu deklaroi të mërkurën ministri i punëve të brendshme Xhelal Sveçla, i cili tha se Kosova ka kapacitete jashtëzakonisht të vogla për të marrë me situata të tilla të jashtëzakonshme. Megjithatë, ai nuk dha detaje se sa afgan do të vijnë në vendin tonë dhe kur pritet ardhja e tyre. Ka disa alternativa të ndryshme qoftë për strehim, qoftë edhe për mënyrën e pritjes dhe transportimit të tyre në për vendet ku ata të akomodohen.
edhe konflikte qendra studentëve ka qenë një prej alternativave që realisht gjasat për të ndodhur tashmë janë minimale. Megjithatë nuk duhet haruar se Kosova ka kapacitete jashtëzakonisht të vogla për të marrë me situata të këtilla të jashtëzakonshme. Tutje në këtë konferencë, Sveçla ka bërë të ditur se Kosova do të ofroj vetëm strehim të përkohshëm për Afganët, derisa të përfundojnë procedurat për qëndrim afatgjatë në SBA apo vendet e treta, dhe se nuk bëhet fjalë për strehim afatgjatë në Kosovë. Javën e kaluar, qeveria e Kosovës tha se Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të mbulojnë të gjitha shpenzimet për strehimin e shtetasve afgan që kanë bashkëpunuar me amerikanët. Përveç Kosovës, edhe Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut janë shprehur të gatshme të strehojnë afganët. Mira afgan dhe shtetas të huaj po evakuohen nga Afganistani pasi më 15 gosht militantët taliban morën kontrollin e Kabulit. Trupat e Shteteve të Bashkuara që së bashku me aleatët e tjerë po ndihmojnë në evakuimin nga aeroporti i Kabulit pritet të tërhiqen nga Afganistani deri më 31 gosht. Ndrojmë tani temë. Partia Demokratike e Kosovës ka zëvendësuar kandidatin e drejtëshëm për kryetar të Skënderajt, Sami Lushtaku, me emrin e Fadil Nurës, me që Lushtaku t'ju pamundësua kandidimi pasi ka dënim të formës së prerë në 3 vitet e fundit. Edhe partitë tjera po vazhdojnë zëvendësimin e emrave që kanë probleme me ligjin, e këtu bëjmë pjesë të gjitha partitë e mëdha në vend. Subjektet politike ka nisur zëvendësimin e emrave për të cilët KGK-ja gjeti se kanë dënim të formës së prerë në 3 vitet e fundit dhe nuk mund të jenë pjesë e garës së 17 tetorit. Nga 160 emrat e evidentuar, 3 janë kandidat për kryetar komune e 157 të tjerë kandidat për kuvende komunale. Megjithatë, emrat e dy kandidatëve për kryetar mund të zëvendësohen, por jo edhe ai kandidati të pavarur që figuroi në listat e të dënuarve me vendim të formës së prerë këto 3 vitet e fundit. PDK-ja tashmë e ka bërë zëvendësimin duke nominuar në vend të Sami Lushtakut Fadil Nurën si kandidat për kryetar të Skënderajt. Kjo u bë e ditur përmes një komunikate për media të kësaj partie që thuhet se zëvendësimi u bë me propozim të vet Lushtakut. Partia më e madhe në opozitë thotë se respekton vendimet e institucioneve të pavarura të shtetit dhe sipas tyre, ndonë se po pengohet të garoj, Lushtaku do tjetë pranë qeverisjes së re të PDK-s në këtë komun, derisa do të vazhdoj betejën ligjore për të vënë në pah të drejtën e tij kushtetuese, thuhet ndër të tjera në komunikat. 160 emrat vijnë nga 30 subjekte të ndryshme politike, prej tyre bëjnë pjesë edhe të gjitha partitë mëdha parlamentare, e kjo sipas Gzim Shales nga Instituti i Kosovës për Drejtësi, tregon mungesën e vullnetit të partive për të pastruar listat. Drejtim të qeverisjes së mirë është e domosdoshme që partitë politike të kenë vullnet politik që në listat e tyre zgjedhore mos të përfshijnë as kandidatët të cilët kanë dënime në 3 vitet e fundit, mirë po edhe kandidatët të cilët kanë probleme të tjera me ligjin, qoftë në kuptim të dënimeve më të vjetra, apo qoftë edhe në kuptim të aktakuzave aktive. Nga e entja në KQZ do të filloj certifikimi kandidatve që pritet të përfundoj brenda disa ditësh. Në fund do të kemi një raport se sa nga subjektet politike kanë shfrytzuar të drejtën e tyre për të zëvendësuar kandidatët dhe se sa prej tyre nuk e kanë bërë këtë. I gjithë procesi i certifikimit pritet të përfundoj më së largu deri më 1 shtator. E një sulm fizik u raportua gjatë ditës së sotme brenda objektit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Sipas raportimeve, antari i KQZ-s nga vetëvendosje, Sami Kurteshi, ka sulmuar fizikisht një punonjës të përkohshëm të këtij institucioni. Sulmi, siç raportojnë mediat, ndodhi për shkak të mosvendosjes së maskës nga punëtori i KQZ-s. Por vetë Kurteshi e ka mohuar se ka sulmuar dikë, derisa këto raportime i ka quajtur gënjeshtra. Ndërkohë, policia u ka konfirmuar medjave se është hapur hetim për rastin. Zëdhënësia e policisë për rajonin e Prishtinës, Flora Ahmeti, ka thënë se policia ka pranuar informatën rreth orës 12 dhe më njëherë ka dalë në vendin e ngjarjes. Në fazë preliminare janë trajtuar rrethanat e ngjarjes, me rekomandimin e prokurorit të shtetit është iniciuar një hetim për rast sulmi, ka deklaruar ajo. Ndrojmë temë, gjykata themelore në Ferizaj i ka caktuar 1 muaj para burgim Dardan Krivaqës në ndyshimin se ka vrarë 18 vjeçaren Marigona Osmani. Njoftimi i gjykatës tekson se Krivaqa ka ushtruar fillimisht dhunë psikike,
e me pas edhe fizike, ndaj 18 vjeçares deri kur ajo ka vdekur. Avokati i zgjedhur sipas detyre zyrtare Admir Salihu ka thënë se klienti i tij është mbrojtur në heshtje. Pas shumë veprave penale ndër vite, edhe një herë po sillet para drejtësisë. Para trupit gjykues në një seancë të mbyllur për mediat, ka dalë sot Dardan Krivaça, i dyshuari kryesor për prevem nga jeta të 18 vjeçares nga Ferizaj, Marigona Osmani. Qysh në fillim të seancës, Krivaça kishte kërkuar ndihmë mjekësore, me që, si pas doktorit i cili e kishte kontroluar pacientin, i njëjti kishte shfaqur simptomat të depresionit. Atër gjendja pacientit ishte stabile, parametrat vital ishin në normë, pacienti dukej pak në gjendje depresive, dyshohet se është pasojë e përdorimit të substancave narkotike që ai vetë e ka pohu. Ani pse për disa minuta seanca dëgjimore ishte ndërprerë, seanca ndaj tij vazhdoi. Gjykata themelore e Ferizajt pas disa orësh konfirmoi kërkesën e prokurorisë themelore që ndaj të dyshuarit të merret masa e paraburgimit për një muaj, me që ka dëshmi të bazuara se i pandehuri DK në bashkryerje ka kryer veprën penale vrasje rënd. Pas mbajtjes së seancës dëgjimore dhe analizimit të shkresave të lëndës, gjyqtari procedurës paraprake i Departamentit për krime të rënda Ibrahim Idrizi ka vlerësuar se ekziston ndyshimi bazuar mirë se i pandehuri më 22 gusht 2021 në Ferizaj në banesën e tij, me dashje në mënyrë mizore për motive të ulta, një natë përpara ka ushtruar fillimisht dhunë psiqike, pastaj edhe dhunë fizike, e cila ka vazhduar edhe ditën kritike, derisa e ndjera ka ndruar jetë. RTK ka komunikuar edhe me avokatin e zgjedhur sipas detyrës zyrtare Admir Saliu, por ai ka thënë se klienti i tij është mbrojtur në heshtje. Edhe sot ka pasur reagime institucionale pas vrasjes së Marigona Osmanit në Ferizaj, madje sot edhe mbledhja qeverisë ka nisur me këtë temë. Unë nuk guxoj të mendoj orët e tmerrshme të fundit të jetës së një vajze të brisht e të re. Nuk guxoj. Kështu kryeministri i vendit Albin Kurti e filloi mbledhjen e qeverisë. Në ditën ku i dyshuari kryesor Dardan Krivaça doli para drejtësisë, Kurti foli edhe për të, duke thënë se i njëjti ka kryer një akt të rënd ndaj vajzës 18 vjeçare. Vrasësi nuk ka njohur asgjë nga Marigona veç moshës së saj. Ai nuk ka parë asgjë të bukur. Viktimën e njohëm nga humbja e saj, nga dhuna që ushtrua mbi të, kurse të dyshuarin për vrasin e saj nga biografia e ti. Kjo është gjendja jonë shoqërore e jashtëzakonshme. E në një konferencë për media të thirrur nga Ministri i Drejtësisë Albulena Haxhiu dhe Ministri Punëve të Brendshme Gjelal Sfeshla, u tha se do të merren masa për gjyqtarët që nuk kanë kryer punën në të kaluarën, ashtu si që kërkon ligji. Masa ndëshkuese do të ketë edhe në të ardhmen. Dikush nga gjyqtarët ka neglizhuar punën, duhet dijen edhe arsye pse është bërë një gjë e tillë, sepse për mua është në pikpyetje se si ka mundësi që të mos veproj kash një rast i aq të rëndë. Prandaj ne i presim institucionet që të bëjnë punën e tyre, unë i thras ata që të veprojnë në përputhje me përgjegjësi dhe kompetencat që kanë. Gjyqtarët që pranojnë raportimet, të jenë në nivel të dytë të detyrës sa herë një qytetare, a qytetar, i thret kërcenohet siguria, jeta, a digniteti i tyre. Në fund, Albulena Haxhiu përmbylli konferencën duke bërë një thirrje në drejtim të gjykatës. Si Qeveria e Republikës Kosovës kërkojmë dënim maksimal dhe kriminalve të cilët e kanë bërë atë brasje makabre. Kryetaria Gjykatës Speciale Ekaterina Trëndafilova dhe administratorja Fidel Madonlon do të vizitojnë Kosovën me 7 shtator, kanë bërë të ditur dhomat të specializuara në Hagë. Si thuhet në komunikat, Trëndafilova dhe Donlon do të flasin për mandatin, punën dhe zhvillimet e fundit në dhomat të specializuara të Kosovës. Takimi ndërveprues shënon fillimin e një angazhimi të shtuar të kryetarës dhe të administratorës në veprimtaritë e komunikimit dhe ndërgjegjësimit të dhomave të specializuara, duke pasur parasysh rregullore të shëndetit dhe të sigurisë si rezultati pandemisë globale COVID-19. Kryetaria dhe administratorja po shfrytëzojnë mundësinë e parë për të udhëtuar në Prishtinë, për të takuar me shoqërinë civile dhe të tjerët, thuhet në komunikat.
Derisa në Kosovë vjen shefja specialës, në Kosovë ende shumë familje vazhdojnë të jetojnë në ankth duke pritur një lajm për fatin atyre që mungojnë që më shumë se 20 vjet. Kjo temë diskutua dhe sot në forumin për depolitizim të çështjes së personave të zhdukur. Ambasadori britanik në Kosovë, Nikola Sabot, thëtë se Prishtina dhe Beogradi duhet të komunikojnë për të ndarë informatat për personat të zhdukur në mënyrë të hapur dhe në frym të bashkëpunimit e jo konfrontimet. Apo gjatë fjalës së tij në forumin Nevoja për depolitizim të çështjes së personave të zhdukur, tha po ashtu se personat të zhdukur, familjet e tyre dhe OEC-t duhet të mirën me zbardhjen e fatit të zhdukurve dhe nuk duhet t'i përdorin ata si top futbolli në arenën politike në procesin e normalizimit të Kosovës dhe Serbisë. Askush nuk duhet të përdor këtë çështje për përfitime politike. Si Prishtina dhe Beogradi duhet të komunikojnë për të ndarë informatat në mënyrë të hapur dhe në një frym të bashkëpunimit, e jo të konfrontimit dhe personat e zhdukur, familjarët e tyre dhe OEC-t që merren me këtë çështje nuk duhen të përdoren si futboll në arenën politike, në procesin e normalizimit të marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë. Politikanët në dy anët mund të marrin një pozicion që të mbrojnë politikat e tyre, por ne dëshirojmë të shohim institucione relevante të Kosovës që angazhohen për të zhdukurit. Drejtori ekzekutiv i Qendrës Burimore për personat të zhdukur Bajram Çerkinaj tha se kanë organizuar këtë forum për të kërkuar zbardhjen e fatit të zhdukurve me çka është kërkesë familjarëve. Pushteti lokal flan. Pushteti lokal nuk e din as në komunën e vet sa i ka të paqetur. E kemi një këshill kundënues, mirë është edhe ajo për të zhuk. Sot jenë aptu, me gjithë mënyrën si mi hitë politikën për e kësoj qështë. Forumi për depolitizim të çështjes së personave të zhdukur është organizuar me rastin e 30 gushtit, ditës ndërkombëtare të viktimave të zhdukur me forcë. Mbesim tek tema e njëjtë, shumë shpejt Instituti Mjekësisë Ligjore të Kosovës mund të filloj gërmimet në fshatin Dreth në veri të Mitrovicës, ku po dyshohet për një varrez masive. Aty po ashtu po dyshohet se ka gjasa të jenë grupi intelektuali Mitrovicës. Shumë shpejt Instituti Mjekësisë Ligjore të Kosovës mund të filloj gërmimet në një lokacion të ri të mundshëm për mbetje mortore. Në fshatin Dreth në veri të Mitrovicës dyshohet për një varrez të mundshme masive. Të paktën kështu ka thënë drejtori Institutit të Mjekësisë Ligjore Arsim Gërgjaliu. Gërgjaliu ka thënë se aty ka gjasë të jenë grupi intelektuali Mitrovicës. I kemi disa lokacione në Kosovë të cilat do t'i qasim së shpejti, një lokacion do t'a qapim së shpejti në Dreth, por jemi në pritje të disa rezultateve satelitore për lokacionin e saktë, sepse kemi tri koordinata, por edhe një koordinatë jemi duke pritur dhe ti qasim dhe thot edhe asaj pjesë dhe thot ku mund të supozohet se mund të jetë edhe grupi intelektualëve të Mitrovicës, pra grupi është të quajtur ja dhe në dinit. Gërgjaliu po ashtu ka thënë se janë në pritje edhe të disa lokacioneve të tjera në Serbi. Kemi dy pika, faktikisht se kemi në Kozareva, afënoj pazarit, jemi në pritje të imazhëve satelitore nga NATO dhe Amerika, si dhe jemi gjithashtu në pritje të imazhëve satelitore për një gjithashtu minier në Shtavall, që është një minier e thëngjillit që është në afërsi të Sjenicës. Gërgjaliu po ashtu ka shtuar se një prej metodave që kanë përdorur serbët për fshehjen e krimeve ndaj shqiptarve kanë qenë minierat në mënyrë që të humbin gjurmë, siç ishte rasti i Kizhevakut e ai Rudnicës. Familjarët e 1632 personave që figurojnë ende të pagjetur, tash 20 vjet presin të dinë për fatin e tyre. Me qëllim të bashkëpunimit në fushën e ndihmës juridike në çështjet civile në mes të dy vendeve dhe lehtësimit të procedurës ligjore në këtë fushë, është nënshkruar marrëveshje bashkëpunimi mes Ministrisë së Drejtësisë të Kosovës dhe Maqedonisë së Veriut. Kosova e Maqedonia e Veriut janë duke pritur vendimet e gjykatave për rasin e grupit të Kumanovës dhe ati Monstra, për mundësin e ekstradimit dhe vuajtjes së dënimit në Kosovë. Kështu u bë e ditur pas nënshkrimit të marrëveshjes së bashkëpunimit mes dy vendeve për mes së cilës garantohet ndihmë juridike dhe lirim nga pagesa e taksave dhe shpenzimeve gjyqësore.
Sa i përket qytetarëve të Republikës së Kosovës, të cilët aktualisht janë duke vuajtur dënimin në Republikën e Maqedonisë së Veriut, tashmë ky rast është në gjykatën supreme. Edhe si Kosovë, si shtet, si Ministri e Drejtësisë, presim që gjykata supreme të marrë vendimin raport me këtë çështje, pastaj të veprojmë në përputhje me kërkesat e qytetarëve të cilët janë duke vuajtur dënimin, por edhe në bashkëpunim me Ministrinë e Drejtësisë në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Ministri i Drejtësisë së Maqedonisë së Veriut, Bojan Marišić, tha se iniciativa për nënshkrimin e kësaj marrëveshje tregon përpjekjet për lehtësimin e procedurave për qytetarët e dyja vendeve. Shpresoj që ulja kostove, ulja procedurave, një uja ndërsjele akteve të gjukatave tona do të kontribuoj në sistem më funksional dhe komunikim më të lehtë mes qytetarve. Jam i bindur se bashkëpunimi mes Maqedonisë së Veriut dhe Kosovës do të vazhdoj me intensitet të njëjtë, posaçërisht në pjesën e drejtësisë në këmbim të përvojave dhe përmirësimin në aderimin në BE, harmonizimin më të lehtë të legjislacionit evropian. Me marrëveshjen e nënshkruar përfshihen procedurat në lidhje me gjendjen civile, çështjet familjare, marrëdhëniet e punës, çështjet e pronësisë dhe marrëdhëniet e tjera civile apo tregtare të personave civil dhe juridik. E në Shkup ka qëndruar ministri i mbrojtjes Armend Mehaj, i cili ka takuar homologën Radmila Sheqerinska. Siguria dhe stabiliteti të rajonit është misioni i përbashkët i Maqedonisë së Veriut dhe Kosovës. Vlerësuan ministrat e mbrojtjes Radmila Sheqerinska dhe Armend Mehaj pas një takimi që realizuan në Shkup. Osikoj od ovje procesi, gjipu të dërshuat me si të unje kështu se zalaga. Në çdo nivel në të gjitha organizatat rajonale kemi dhënë mbështetje të plotë në politikën e dyerve të hapura dhe shpresojmë se edhe me pjesëmarrjen e Republikës së Kosovës, rajoni do të jetë me frymë shumë të hapur dhe me shumë disponim më të madh të gjejë zgjidhje për problemet dhe të krijojë të ardhmen më të mirë. Dy ministrat nënshkruan edhe një memorandum mirëkuptimi për bashkëpunim më të afërt kundër lajmeve të rreme dhe dezinformatave. Kjo është një betejë e re, si po ndodhë për çdo ditë. Ne besojmë si në koordinimit përbashka edhe shkollimet, po edhe kurset përbashka do jem ma të koordinuar, po edhe të epim lajmet vërtetat sigurta, ashtu që shëmëritën popullata, po edhe shtetet tona. Ministrja Maqedonas e mbrojtjes shfaqi shpresën se në fillim të shtatorit do zhvillohet seanca e pare përbashkët e dy qeverive. Gjatë qëndrimit në Shkup, ministri Mehaj është pritur në takimit të ndara edhe nga kryeministri Zoran Zaev dhe ministri jashtëm Bujar Osmani. Sindikata e re e Kekut sot ka mbajtur protest duke marshuar sheshëve të Prishtinës e deri tek ndërtesa e qeverisë së Kosovës. Sindikalistët kanë kërkuar realizimin e kërkesave të punëtorëve të këtij shërbimi dhe kthimin e Departamentit të Sigurisë Fizike në Kek. Me pankarta e fishkëllima, rreth 150 punëtorë të Kekut protestuan për rikthimin e Departamentit të Sigurisë Fizike në Kek. Nën kryetari sindikatës së re të Kekut, Nexhat Lumnica, tha se menaxhmenti i Kekut padrejtisht dhe në mënyrë të paligjshme kishte privatizuar dhe pasivizuar departamentin. Ky departament është privatizuar paligjshëm, nuk është privatizuar, është pasivizuar. Arsyeja është e thjeshtë, sepse në atë kohë është huazuar për 3 vite. Pas këtyre 3 vite, këta punëtor është dashtë të kthehen ligjërisht me Kekun. Mirë, po padrejtisht janë tenderuar, janë shitur. Për arsye të thjeshta grupore, për interesa grupore të menaxhmentit të Kekut të kapur nga politika. Kërkojmë nga qeveria e Republikës së Kosovës, nga ministria përkohëse me organet e saj, që në një afat sa më të shkurtër të mundshëm të na bëjë zgjidhje ligjore. Kurse Rashid Gashi, ish punëtor i Kecit, theksoi se shumë procese të dhëmshme kanë ndodhur në Kek. Proceset të cilat kanë ndodhur në Korporatën Elektronicitike të Kosovës kanë qenë procese të padrejta dhe të dhëmshme dhe gjithnjë në kurriz të punëtorëve. Njësitë dhe shoqatat mbrenda Korporatës Elektronicitike të Kosovës u tjetërsuan, u falen,
u degraduan, u falimentuan, apo edhe u hazuan si në rastin konkret të sigurimit. A i tha se presin me vite një vendim të drejt nga gjukata në të mirë të punëtoreve. Ndërua shikues, kaq për këtë edicion të lajmeve, edicioni radhës është në orën 22 në RTK3, kurse lajmet e fundit ndiqni në orën 23 në RTK1. Miru pafshim.